Se më ka prembes shteti, se ako ble shtetit tu. Shka gjistari si e dëna. Se më dekshin 5.000 mirë hapluma sikur i hëngrastrit kaloja. Shqipëria është vendi ku mira qytetarë presin me dekada për të marrë pronën, disave që usose të rimi gjyqjeve, së rollatjeve në për institucione zgjedhin hakmarrjen, shkrepin armën, ndërsa të afërmit fshinjve së fumi dhe ndaj një gjyqtari mbrëmje gjykatës në mes të Tiranës. Shqipëria është vendi ku vrasësi i gjyqtarit pret me duar në xhepa policinë e shtetit brenda borit të gjykatës. Shqipëria është vendi ku qytetarët duhet të presin sa të kenë frymë për të pasur një certifikat pronësie e për të pasur njësoj si certifikat e vdekjes. Shqipëria është vendi ku kryeministri dhe qeveria flasin për shërbime të digitalizuara, për inteligjencë artificiale, për shërbim online pa pagesë, por mira qytetar nuk marrin dot një përgjigje pas ekser për një dokument të thjesht në zyrat e kadastrës. Shqipëria është vendi ku dhe pasi ke mbuluar dhe një fëmijë 3 vjeçar të shkon te dentisti për pas 13 mjekja e bija e një mjeku me përvojë, ka guxim të mbajë qëndrime publike për të shprehur krenarim mbi suksesin e punës së saj. 2 vite pas ngjarjes së rënd, mjeku u la nga gjykata në masë në arreshtëpie për vrasje nga pakujdesia dhe Vorlu Shqiprian nuk jeton më. Shqipëria është vendi ku një fëmijë vritet me thik në zemër nga bashkëmoshatarët në pragun e shkollës, e që shteti me policinë e rilindur nuk u përgjigjet dot institucioneve arsimore ku kërkojnë ndihmë për konfliktet e fëmijëve. Deri më sot asnjë përgjegjësi institucionale. 14 vjeçari Martin Çani për një viti nuk jeton më. Shqipëria është vendi ku shkollat janë po aq të pasigurta sa janë institucionet që japin vendime në emër të Republikës. Shqipëria është vendi ku të gjitha ngjarjet janë një kronike, një vrasje të paralajmëruar, por institucionet mbyllin syt deri në ditën ku ndodh gjëma. Shqipëria është vendi ku një gjyqtare, nënë e 2 fëmijëve, vritet në mes të rrugës nga ish bashkëshorti. Shqipëria është vendi ku mira gra dhe vajza vitim të dhunës në familje nuk u sigurohet dot mbrojtje ligjore dhe sociale nga shteti, që në shumicën e rasteve i lën një banesë me dënuesin. Mbi 5.000 raste të denoncuara në polici gjatë vitit 2024. Shqipëria është vendi ku çunat e babit me makina luksin nuk i ndalon dot në rrugë e su merr dot as patentën. Ata janë në fluturimin e jetës. Shqipëria është vendi ku qindra gra dhe vajza të prekura nga tumori, fëmijë me sëmundje të rënda, sistemi shëndetësor i lën me muaj pa mjekim dhe trajtim, duke shkurtuar jetën. 224 vdekje nga kanceri i qirit vetëm në vitin 2024. Shqipëria është vendi ku jeta dhe shëndeti i qytetarëve nuk kanë asnjë vlerë. Ata numërohen vetëm për votime. Shqipëria është vendi ku ligjin e bëjnë të fortët, ndërsa oligarkët vënë revizje shtetin. Shqipëria është vendi ku qeveria thur ligje e plane për të përfituar një grup njerëzish, ndërsa populli numëron qindarkat për të shtyrë muajin. Shqipëria është vendi ku qytetarët presin të shohin pak drejtësi, por drejtësia merr në kombim plumbat e pushtetit. Shqipëria është vendi ku shteti dhe shteti së drejtës nuk funksionojnë, por ndorojnë të jenë europiane. Shqipëria është vendi ku shtetin dhe qytetarët i vret çdo ditë pushteti.